Fillojmë gjerësisht, Enkeleda Libeja ka njoftuar largimin sot nga grupi parlamentari Partisë Demokratike, pasi gjukata e apelit i dha vulën partisë së ish-kryeministrit Berisha. Në një reagim të gjatë në rrjetet sociale, Libeja shkruan se nuk do t'i bashkohet grupit parlamentar të PD-s të drejtuar nga Berisha, një grup që sipas tij nuk janë një ofertë që meritojnë shqiptarët. Nuk jam demokrat, thot Libeja, nëse kushti për qenë i tillë është të jesh berishist dhe me Sali Berishën. Të plotë reagimin Enkeleda Libeja të keni në shqiptarja.com. Mirë, për Partinë Demokratike do të flasim në këto çaste. Do të zhvillojmë një intervist me deputetin e Partisë Demokratike, Kreshnik Çollaku, cilin e kam në lidhje Skype. Çollaku, përshëndetje. Mirë dita dhe faleminderit. Çollaku, ju jeni deputeti Partisë Demokratike, apo jo? Unë kam qenë dhe do të mbetem deputeti Partisë Demokratike. Që do të thot, vula ka kaluar tek rithemelimi, tek Sali Berisha, që është non grata dhe që shpesh në diskursin tuaj publik, pra ju gjithmonë keni qenë krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të reformës në drejtësi. Unë vazhdoj të mbetem në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vazhdoj të mbështes reformën në drejtësi, vazhdoj të mbështes SPAK, vazhdoj të mendoj se sankcionimi nën gratë dhe të Berisha është një pengesë për suksesin e Partisë Demokratike, vazhdoj të mendoj se Partia Demokratike për qenë e suksesshme duhet bashkohet, por unë mbetem deputet dhe antari Partisë Demokratike. Unë kam një bindje dhe është një bindje konsoliduar dhe këtë kam provuar në çdo kohë se për të perifrazuar një shprehje që e kanë besimtarët musliman, nuk ndrohet xhamia sa herë ndrohet hoxha. Unë kam qenë Partinë Demokratike dhe në 8 janar, kam qenë brenda selis, pse respektoj institucionin e Partisë Demokratike, kam bërë betejën time që drejtimi i saj të jetë me një kusht të qartë euroatlantik, me një kusht të qartë në luftën kundra korrupsionit, por gjithashtu unë, siç kam deklaruar, do të pranoja verdiktin e gjykatës, edhe po të ishte në krahun ton, sigurisht, por dhe po të mos ishte në krahun ton, dhe sot është realitet se verdikti i gjykatës është dhënë në të kundërt të asaj çfarë ne mbështetëm.